Turn left after a quarter of a mile. Erdi Malibu tani ne? Po po, kjo ishte Malibu kjo këtu. Shkon shpit buz dhe ti tani. Këtë i kjo, a i fshat i vogël aty edhe kjo. Kjo është buz dhe ti. Këtë është këtë shtenjta që janë... Po, po, vetëm të këtu. Edhe Mali. Kush i rriti. Qa për me bukur kjo shesi? Shkone, tregojnë shpijet. Malibu. You have reached your destination on the right hand side. Malibu Seafood Quest. Kjo është mirë pas këtë kësaj kohë. Po fui me mishë. Ku do derdhe të tëra këto? Kondre Luqë. Shtete. Ta kur ta hapit ata New York, mos do bëj një 10 milion dollar në vit vetëm njëra. E sa do të vëmë Santa Barbara ne? Edhe çdo të tjetë një mile atë, do të një mile. Po, ora 8 shko.
Please bear next to me. You will arrive at your destination on the right-hand side after a quarter of a mile. Nu să ai hotelul Bucurcean. Vă cinoresc, adică ca și miersă. Tani sot është kohë e brendur, po nisem edhe mëngjesin. Po ena ndihmon syt. Las bëm vetëm në pishinë atje. Po mund të ishte, unë s'kam qenë ndonjëherë, po më thonë që ka pisha dhe më thani i vjen deti. Po, ka dhe kneta. Rër, ka një dhe dhe... Po, ato janë që vitën në rrës. Po duke si kur kanë dalë këshur naturale, po këta i bëjnë vetë. Sa po më gjenë të të kuqe të pjenë? Ashtë të djallëm. Ka ma një qaket. Ata, unë nga stresi jem bërë. Unë nga droga. Po këto, po. Po e vetë droga, këtë qonë atje. Interesante është. Bukur. Ka lezet se marr, Jani. Ne nuk prekë në shpia t'i. Tu ishe vedhëm një kotë. Ke mozën u. Kjo është jetë e thjeshtë. E ka solje jote një jallë, nuk ishë maksimum. Ashtë. Talë me tëra kushtet, po... Se cili këna bëndë vetësht.
ish liqeni? Jo, jo. Si si se ke para aqui. Para një kompozim nga Fontana. Kështu, s'kam par kompozitorin. Nice, eh? Good. Këtu janë këta. Po, dele haj. Good. Good. Këtu janë këta camping. Sa bukur me këto lule që me drita poshtë, me vazë lule që drita poshtë. Please turn next right. Turn left at... Shtë rjetë e plako. Pomba e gazit aty, aty mbushin. E? Nga dhe ku, e, mu të rira. Sugar in the wine or no? No, not because wow. Basically the sugar content is, you know, same. Yeah, no. Okay. Do you want to try any white wines? No. Just red wine? Okay, so you've only chosen three, so why don't we? Caraco, come. Kanë qenë? Po, po, për ne që jetojmë në New York. Ja, shtri, o tje për qenë. Pa, ato janë duka. Bizoja unë atje, unë i pasi i pasi kërë. Dhe arrestat. Oh. Ka ndërë me regullë që atë që të pagërë zetori. Aktori du. Do salati... Kjerë da muri Amerikanë të berë. Muri Amerikan. Oh, actually, no, we can... Mo hafla murin. Sa ham në shqiptar dhe. Posto, ainda posto.
Here, Bastian. No, don't do it. Ζυζικό. Όντι. Cile, tjetë Shqipëri do t'i fute me qaruar, i kërë buda dhe se kërë. Këto do t'bëjnë... Nalon me ima. Jo kë parking, fix në galon për njëra.
Ja një kështu do, një kaj të vojë. Jo, jo, dhe. Ja fut e kotë, tani ja fut e kotë. Në pushimet e edhe duhet të kesh 30 milion tjera një anë. Ikë more se në zure rrugën, ikë more. Qa kishte kjo vende këtu? Karmel. Karmel, po. Kam zdin që atë bëjmë me leku në ata plejtë, por e do duhet në këtu të shplohen. E vinë edhe këmonë. Kam zdi që do bështë i kjerti me do video. Sa ko do të hanti? Kjo do të thithi natyrën e kësaja se do të qikoj video të zonë. Gjëna mos bëjmë e fara fine në këta me. Jam të mitë ku. Vinë të rinjë, zizë është shtajnë. Po, ku prekin do? Që shpia me qatërme? Ti ku më duke në tëra në bjullur alë? Jo, në janë në qatërme. Pa, janë bjullur. Po, kështu më duke, në mërruara makina në plasmas, janë bjullur. Kër bërë rënë e veshë, më thadu me thënë se s'kan hadu akoma të. Kjo është vina më të lartë. Ako do t'ja pa t'bluzi nëm, po s'ta jep këshu, vetëm për t'a vishë. Jo, po gjithë mojë. Ja jeta. Ja, s'du t'i lekë në faktur. Këtë t'jete nga mjata bërës t'i nga. Ja, ka shumë e vërbohë. O, s'ra bukur dhe qatia s'aj. Këtë kemë djathës, e? Djathës, po. Ta një po hime. Më imagino sa një zvinë këtu që ishte aji si si sherifat. Po. Turn left after 900 feet onto Palmero Road. Wow. Tiger Woods is on the left. I bet you can speak. Destination after a quarter of a mile. This one's already more like a hotel or two. See. What can speak? Wow. Vete topi kolti të shkujtë gjamin. Këtu më të nalojmë ne dhe e që më bëjmë në i vishë. Vesën më të nalojmë farë bëjkë. Për thëmë, në është ati e buzdeti të. Jo, të dalë më buzdeti. Po e të, në të qa botë e shtë. Këtu
do blesh një bluzë të tjera? Këtu falem zë. Shumë e kohë. Dhe large për të qëra, do të hamë këtu në dreka. Where, what? What do you mean, like, go here and make a turn? Yeah, nuk hadha aty. Oh, just you for the day. Yeah, just go through the... Oh, man, you staying inside? We wish. Well, I don't wish, but we have a budget to... to knock him here. Të shuzën për vi unë ju nga pasamente në në tyre. Në pasë u gjithë. Një mjë të qinë të të pesën. Shko e Irakli, a mund të atë këtë dikush është bërë shka. Një pasër e ka zemë të zonën në ndetë dhe ka bërë gjithë. Gollë, prapë. Shkone, shkone. Jeshtë këtë loj jetë dhe t'jetë është të shumë jetë. Up, jo drejë. Ku? Jare. Të loj? Letë fare. Letë. Letë, ma bashkë. Në loj që. Ec, ecën, ecën, ecën. Ha, ha, spektakl, e? Sa, kjo, të vanë piktura që bëndim atë jeshile dhe blu. Do të nalë e ty unë? Këtu më për nalë e si. Servaj mirë za bugurë. Ora? E zuj bagë më. Yeah, I was lucky that I found a house there. No, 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 no.
kura qarohet shika jo, janë aparate shumë të mira. Po më saloj da gjithë, piktor. Vini piksojnë, bubu. Piktor 3. Po jelin të ngjyra që? Ku duhet t'i dhe bubu? Do t'i thosh 17 miles në Carmel. Të njës do ndalojnë, të s'na da. Dërda tje, e ashtrirë për qejf. Edhe, është një fshat i pasur këtu, edhe jemi duke marrë foto. Prapa vashti kjo tjetër. Tu bi tjetër. Tu zbet për petur në temë për në t'i... Veta do mozi? Po, hapen veta. Si ka marrë ngjyrë tëra një lloj? Kjo është tamam për atë që është. Ma të dalë sërfi. Do të meren me ndo qysh. Si fërë qatë gëdë në në? Jo, kjo më shumë pare atë që...
Po të kalosh, po ndalosh dot në anën atam po pa. Më shpejt se sa do të kapit të është një. Tani erdhi San Francisco, jo ikur.